besimin islam, ka thënë men të zë uëgje fë ka distek me lef në sfel ima, tha kush martohet, ka plotësu gjysmën e besimit. Nuk është çështje të shkoj 500 apo 50 vjeç. Ideja është kuptosh filozofinë e urtësive islame pse njeriu martohet. Ka thënë, kur një çift martohen, kanë plotësu gjysmën e besimit. Kështu që Islami në urtësinë e vet dhe në kuptimin e vet dhe në vizionin e vet e shikon martesën si plotësim. Hunne libasun lakum wa antum libasun lahun. Tha Kurani famlart, ju jeni prehje për to dhe ato janë prehje për ju, jeni rrobë për to dhe ato janë rrobë për ju. Bashorti me bashorte. Zoti gjithësis dëshiron që në i familje një bashort është martuar me bashorte, jo me robresh, jo me rob, po me njeri. Dhe njeri që është i formuar në këtë sy, në këtë mundësi e shikon bashorte në vetë. Nuk është në jaritje, po ta them drejt. Jemi bura dhe jemi meshkuj dhe unë që po flasë. Nuk është arritje më qofë se me imponim, me diktatur, ke bërë që të heshti bashortja jote. Nuk ka arrit gjë. Kurse, urësia e madhe, mirësia e madhe është që ti e sjell mirë dhe zemrën e saj e ke robruar me dashuri. Më qofë se do në islam real, se hasha lillah, sot i pjesë e shqiptarve, nga jërë s'kanë dhe fajë se nuk është se i dëgjojnë gjithë të që themi ne këtu. Po, kliko pak në Google për shembull dhe shiko se si trajtohet femra në Afganistan. Si trajtohet femra në Pakistan. Shikojnë sa vende që pretendojnë që janë muslimane. Vetëm të krijosh familje islame më basë kësaj nuk mendon më. Po flasë për i pjesë shqiptarve që akoma si janë të informum me nektarin dhe mjaltin që po shpjegojmë në sot. Prandaj, të begatoft i madhi Zot këte është amanet për ta përqu. Te që e dëgjojmë të t'ja themi dhe shqiptarve, ku e shikoj këte se unë sështë se jam shumë i ajërnum, se sot nuk më ka ndodhë njëri balë për balë të më foli diçka për islamin. Se ka pas shansin. Ose kure ka hedhi ka marrë 10 përgjigje minimumi për 2 minuta, por e shikoj në rrjetet sociale një urrejtje të disa shqiptarve që me zor presin një lajm për islamin dhe ta lidhin atë me Afganistanin, ta lidhin atë me grupet ekstremiste, ta lidhin atë në qast me talibanët, ta lidhin atë në qast me ISIS-in, ta lidhin me grupe ekstremisme që quen sot në botë, për t'jam vesh gjithmonë islamit atë që nuk ka lidhi me realitetin. Me realitetin ati librit shenë që neve në pikat shkurta do të themë sot dhe nuk mund dhe s'ka shanse të flasin njëri mbasaj. Por, islami është ky që ne po themi sot, jo a ishe përpishen talen femrën muslimanet parësimuar, pa dituri, pa zën familje, talen atë një vajzë që nuk ka drejtë thot asgjë dhe për martesën e vetë, talen atë për një motër që s'ka mund si të flasin varën familje të hedhe asë një mendimë. Për atë islam të deformuar që paraqitet në formë ekstremiste që një bashorte nuk ka mundësi thot asgjë sepse bashorti pyetet për gjithçka. Këto janë devijancat mëdha që s'kan lidhje me librin e shenjtë, me mjaltin kuranor. Po mira, ajati nga argumentet e tij thotë ju krijove në çift. Dhe ju dha juve mundësinë të keni bashorte, tani specifikon dhe ju dha mundësinë të keni ju tha bashorte litesku ne ileha. Në mënyrë që ke bashortet e denja dhe të mira se i ka kryu i madhi Zot femrën të brishtë dhe të budhë dhe të rhejse, ju të gjeni qëtësi dhe harmoninë e jetës. Po përse ne të gjumë që femra në Afganistan s'ka mundësi të flasi as i fjalë, persekutohet, martohet 3 vjeqë, a lej këto se të shkoj jetë a duko u mashtru. Leje këtë shtetë dhe shtetin tjetër, hape mjaltin dhe librin e shenjtë. Tha ju mundësoj juve të keni bashorte dhe bashorte stali të skune i leha, të gjeni qëtësi, të largoni stresin dhe harmoni, se kjo është femra dhe kjo është gruja në të vërtet, e cila është anti-stres, dhuron dashuri, brishësin e vetë, ëmbëlsin e vetë. Kështu e thot Kurani vam lartë. Se femrat ka një diçka, duke qenë emocionale, kënaqen shumë me besimin islam, atyre loti i del shumë shpejt, sa ato lidhen shumë shpejt me krijuesin. A di çfarë ndihmon femrat që ta njohin Zotin shumë mirë dhe të jenë afër sunduesit gjithësisë, sepse brenda femrës krijohet një qenie. Kur dikush më tha kush është argumenti më i madh që mje për Zotin e gjithësisë, thash kur foshnja harrit në mujin e katërt në barkun e nanës dhe nana është laborator i gjallë që jeton fillon dhe një fëmijë në barkun e saj, brenda një qenie jetojnë dy qenie, nana dhe fëmijë. Çfarë argument është domosdoshmë për besu? Së është turp.
Zonjë një flasi keq për femrën islam, se femra është krijesë e madhe e Zotit nderuar pa fuqi mashkull. Për dy ato dallohen dhe mos mund. Zonjë një flasi keq për femrën, se femra është krenare e madhe kur është vajzë ke babai i saj, se femra është e jashtëzakonshme si motër për vllajin e saj. Femra është në nivele të larta, ka thënë më i miri musliman është më i mirë gjashtë me bashortën e vet, ai kur bëhet bashortë bëhet shumë nderuar. Kush mund të krahasohet, s'ka baba, s'ka kush si përvajgjën e tokës si të krahasohet me femrën kur ajo është nën, kur e pyetën profetin 3 herë tha nëna, pastaj vjen babai. Mos na vin keq fare neve sepse ajo mbetet shtatzonë, mban në mujë dhimbjet e lindjes dhe ajo sakrifikon pafund duke e puthur dhe rritur fëmin e vet. Mos krahasoni askund me femrën se në Islam ajo ka një gradë shumë të lartë si nëna, ajo s'krahasohet me askund. E gjithë thot Kurani për nënën dhe babain. Formula famshme që ne do ta shkruajmë çdo rrugë. Kur po vishë unë pashme i televizor, do mimi i snashti. Ne e mërë i snashti, kjo duhet gëndë, zdo gëndë, zdo televizor, zdo rrugë, kjo duhet jetë reklama e madhe për anit që e përshkujt i tha, babaj dhe nëna, si djeli dhe nëna. A shpeti i rrje dhe e re, të vega të ofë një mani, zdo dhe arrove spektaklin e kriimit të në nënë, mujnë barë në nënës. Menoj e për pak, atë e hebrejnë, sa e një qëfa kërkojmë, asë i gjë për shumë, duam që femra trajtohet si një motor e për vlerë. Duam që femra tritet si një vajzë ndëruar. Duam që kur femra të martohet tjetër dhe buar. Ajo të bëhet e jashtë të kushme, kur ajo të bëhet në nëmë, ajo të bëhet një heroine madhe. Dhe duam që femra të rezatoj, jo si disa meshku që kam borë planin e tyre për të kthyer në objekt pasioni. Të janë turpet e kohës tonë, femra edhe mashkulli, po femra e cila është emocionale, syti mushet me letë, shumë letë, me lotë, ajo qanë për madhi zotë, kur drejtohet rrugën e fuqiplotit, ne duham atë tjetë një pishtarë në drejquze e madhe, një këndshmëri e madhe, një vajzë e përgëdhelu, një vajzë e cila po rritet dhe po edukohet, ne duham atë një motor që vlajt ta trajtoj në mënyrën më të shkëllqyshme, dhe ne e du ma të një bashorte që muslimani me njështë e që sinë në më mirë ma të, dhe ajo adi kulmin e saj që e ka femra që bëhet nën, dhe ajo është një rinë e madhe që babajnë minimumi e lenë tre shkallë në poshtë. Mustavi i nëtë ne me burave, kështë ka thonë profetit. Nëna ka thonë tre erë, pës të i ka thonë për babajnë. Gjëse cili ka vlerë të madhe, gjëse cili është i hapër autostrada e veprave të mira, po kjo është Islami real që ne kërkojmë, dhe kjo është Islami që na mësoj Kurani, nga fjallë të Kurani, jo ka fjallë të njerëzë, jo nga disa. Jo Islami kafeneve, apo Islami disa medjeve që nuk e njohin, pa ta shqipën nga bimin të, i mjaltit Kuranit, i perlave të Kuranit, Islami real që në mësoj në elej madhi sot. A ti pse vun njërzimi sot për i hadith, për i thënje profetike? Ka thonë, pa është e bukur kjo, nuk e thot dhëtë njëri, ju vetëm i profet mund të thot, irhamu me mfil ardi, irhamu hum me mfil sema. Mëshironi ato që janë tokë, do t'ju mëshiroja i që është në qëllë. Ne s'po mëshirojmë tokë, a i s'po na mëshiron, dhe ne po vujmë, të lumë tërspo jemi, mirë s'po jemi, risk nuk po kemi. Njërzia sot i mungon këj parim. Mëshironi ato që janë tokë, që do thot me mëshiru, shtrije dorën tënë dhe thot me përullje, ndaj prindërve, ndaj babajt dhe nënës. Ku ka të thush, e shheduan la ilahe illallah, u e shheduan e Muhammeden Resulullah, dhe të thush, jam musliman, dhe ti thush, plaç nënës e babajt, kjo s'ndodhë. Kjo është turpi madhë. Kjo është s'ke kuptuani islamit. Kurani thot, shtrije dorën tënde me përullje dhe mshirë ndaj tyre, dhe thuj, i madhi zot, mëshiroj ato, si shme mëshiruan dhe edukuan mua, kur isha i vogël. Fillon mshira me cilit, mos fillon mshira me kolegun e punës dhe nuk ka vlerë. Filloj mshira me nënën dhe me babajnë. Thot për qifti, nga jerë, nuk ka ndodhë mu këto kohë që majmë këto hudbet, a u qokju islam i ri? Pse islam i ri është që përdejmi në kërë është islam i rral? Ka thonë për qiftit, për buri dhe për grua. E kam thonë dhe me i hudbe në Francë. Koj u takun i francesë dhe i musliman që mu falë të ke gjamia jonë. I thot këj francesë i musimanit, matën? Pa diturin e vetë, ah, mjerë që a femë në shkeni dhe shvujnë ato muslimanet, ato grate juja që a i vonë ju aty. Kjo e pagë muslimani, po i edukum. Tha, a nga i ke qëtë këtë? Nga i këzori këtë konkluzion, se nësë do të dhejë, me edukat, me fisnikëri, me qytetari, me menqëri, me vizion, me kuptim. I tha, nga i këzori, nga i kuptove ka që bukur në Fransë,
I tha, i komi Algeriana, i Marokian, se qishte e kështë komshi, dhe ato, sa herë u zhide me grun dhe i bërtiste, ja haftë të derën, nëzirë të këderën, ja vëllë të derën dhe e lete jashtë. Po, thota, i vetëm francezët mos nabohen muslimane, se ju i turturoni ato. Por, tha, kam dëgju imamin Gjemi që ka thonë këshu, khajrukum ljehli, ane khajrukum ljehli. Ka thonë, e kam dëgju duke thonë që Muhammed Mustafaja ka thonë drejtë, hapur, këshill, ujnore, jashtëzakonshme, më i mirë i musliman është ai që është më i mirë me bashortën e tij. Francezit i kishte shku flogu lartë, se kështë besu. Kështë thonë, këshu ke dëgju tim Gjemi, po, pa i është musliman ai atje, nga Maroku, Algjeria, një nga këtë vëndët. Kështë thonë, këtë pyte mirë, se kjo që po të thejmë unë është fetare, kjo që po thuti është njerëzore, ka ndryshim të madhë. Dhe shkon kjo e takon. Dhe i thotë, pa i qikë edhe me frikëshu, i thotë, o filani, ja gjerë, i thotë, jam çuditë i qikë me ju. Tha, folë mërë, ky, tha, ju, a mund të bëjt pyte, po bëjt me kështë thonë, ju i hapni derën grave, i leni nge derë, a thanë, da 2-3 orë, i leni aty jashtë, pas ta i fusni. Po, tha, kështë e kemi 3 ditë në menin tonë. Si më i tha 3 ditë, nuk e keni nga feja? Jo, feja na thot mi respektu, por ne ku nxehemi, nxjerrim jashtë, lëmë 2 orë aty, na bin nervat, i fuzim prapë. Francezi tani, lumë për gratë se mi nxjerrim në 2 orë këtë dera, s'na vin, mo iki. Te shtova unë se nuk është për e tash për shumë. I vjen këti edhe i thotë në falë. Tha pse, sa ato i kishin pas traditë, tha kjo e jotë e kështë qenë e saktë. Dhe Zotë i thotë në Kuran, o gjallë e bejnë kumë me vëdëtën o rahme, kryojmë i tisë shiftit muslimanës dhe muslimanës, bashortit dhe bashortit, si kam besu të madhin Zotë, thotë dashuri dhe mshirë dy themelet e jetës. Ky është Islami reali joni. Mshirë atjetë në gjdo pore tjetës, fillon me nënën, fillon me babaj, vazhdon me bashortit, me vllaj, me motrën, me fëmijët. I erdi njëri, dhe i tha profetit i pa, duke i puth fëmijët. Tha u i dërgumi Zotit, unë nuk i puth fëmijët, tha jam burri rënd në shtëpi. Qa të bëjmë, tha se Zotit, ta ka ishë mshirë nga zemra jote. A, subhane, kja u feja jo. Shive qa, qa më madhështie. Tha, qa të bëjmë, se ju mshirë nuk e keni shpirt me përqafu fëmijët, ku ka të begatoft i madhi Zot, dordorant dhe erë më të këndshme, e cila e sfidon të rëndafilin dy orë larkë sa aroma e fëmijë. Kush e pudhi fëmin dhe nuk u knaq. Po kush e mori fëmin dhe e pa? Po jo të e pa, kështu si i kanë shku flokët, apo si i ka faqë, sa u shëndoshë, sa u dëpsu. Po kush e pa, i erë me thonë, shive, shka kriju i mali, Zotë dhe su bo musliman. Më thoni i femër që e mendoj, thellë, gjërë, gjatë, kur, ajo, duke shkuar, duke bërë pazarin, duke netë me bashortin, duke biseduar, i rritë e fëmija në barkun e saj. Shkencërisht është punu më pyti dikush më thuj argument që të pushet menja për Zotin. Thash do t'jap argument femrën. Femra është ajo e cila, kur arin fëmija, mujnë e katërt dhe fillon, i punon zemra fëmijës në barbën e nënës dhe zemra e nënës dhe tjoj dërko, është një qenje që quat nënë, dy zemra i punojnë asaj në vend. Zemra e fëmijës dhe zemra e nënës. Po i thasht ti nuk lezon shkencë vla, sepse ka thonë shkenca bashkohore që zemra e fëmijës në barku në nënës, rreth dy herë më shpejt se zemra e nënës, e rreth herë për nënën, rreth dhe herë për babaj. Kështu është shkencërisht. Zemra e fëmijës në barku në nënës, rreth dy herë më shumë se zemra e nënës vetë, se fëmijën e ka bërë Zoti me dash babë nënë, një herë rrahje zemre e ka, atë më të shpejtën e ka se rreth dhe për babajnë dhe për nënën, me gjithë se s'ka logik, po i madhi Zoti përsosi gjërat e veta. Mëshirë në të gjitha dimensionet. Bukurinë në të gjitha dimensionet, fejma dështore në të gjitha dimensionet. Zoti gjithësis, i madhërish me Allah, i qofshin faqen ata jetër. Lezër motër ndërruara, a e besojmë e besojmë. A e duam e duam. Besimi vërdet do të thotë ta kesh Kur'anin shpirt dhe në zemër dhe në mendje. Besimi vërdet është ta njohësh Muhammed Mustafa gjigantin e madh profecisë ta ndjekësh rrugën e tij. Besimi vërdet do të thotë falësh, ta agjërosh, ta japësh zeqatin, shkoshtat. Besimi vërdet ju nderoj ti madhi Zoti utri dhe dreja që jeni këtu. As mos guxon kush jam besimtar i mirë nëse kur shkon shtëpinë të përqafon nënën dhe babain. Mos tuaj varg, mos falvar, mos tuaj apo si ma varg nëse se bot. Kam qenë ulemat e Islamit. Kam qenë ulemat e Islamit, çdo përqafim
ka dyshimet e vetme, është i sinqertë. Vetëm i përqafim është i sinqertë, totalisht i 100% përqafim i fëmijës për nënën e tij. E mbaruam. Si shkon as i triu dhe as i treje, thonë, e muslimani mirë, e muslimani mirë, as i atë është në Shqipëria, dhe se vjen ke fia flokët të janë, që ose e përqafon nënën e babajnë, ja putë duar nënës e babajnë, ti respektor ato maksimalisht, të bërtasin ato ti nuk bërtet, të japin urdhër ato dhe ti përgjigjesh, je gjithmonë pra në tyre, dhe e sa të vikoj që të t'japin shpirtin, shtrije dorën tëmë dhe të Kurani me përlullje, dhe me mshirë ndaj nënës dhe babajnë dhe thuaj, i madhi Zot më shiroj, prindrit e mi e si shme më shiruan dhe e tukuan kur nisha i vogël. O kadara buden la ta budu i la jahu o bilvali dhe i një ehsana, sa këtoj Zotit adhurohet vetëm e një e një vetëm, ndaj nënës dhe babaj t'jesh i këndshëm dhe i mirë. Nuk mund të diskutohem këtë gjera, o dhe zonë 33 që jeni prezent, mos diskutoni më qështë tila se istani në mënyrë kategorike, ka thonë mjerë pra ti që e ka prindi, mjerë i prityre gjanë dhe shtyrë prityri dhe nuk shkom të gjenet. Se shkom të gjenet? Se gjenet është në këmë të nanës dhe babajt, ka mbaru kjo histori, një njëri që të bekohet duhet përqafoj nanën dhe babajt me shmësi, duhet i mbaj ato, duhet kër ato shkojnë moshe prityris të punoj me energi të pafunme, që atyve mos një mungoj as i gjë, për keqen di i vogël, subhanallah ala adhim, ishte ti 6 muaj, ishte ti 1 vjeç, ishte 1 vjeç, që ti nuk hecë shëtot, ku për ati kur rritë e ti përdasësh nanës dhe babaj, mos u mam dhe nana dhe babaj kujtore ti rëzoj, ti bje nga kujtare, ti vdilë që ti sishe as gjë, o ti nuk u pastroj e tonë në që ofse ti u pastroj dhe nana jote, ku për ati të flasësh me kërsin dhe i prindit, kur ato mësuam të mësuam të ishte të flasësh, kjo është turbi ma, kjo nuk ka lidhje me islamin tonë, me islamin tonë ka që nën e baba ti duash ti përqafosh, se nana dhe baba i ka i përdëran ma. Nana dhe babaj mrekullohen me një erë të këndshme. Ju duhet ta kuptoni këtë. 33 dhe unë i kam prindur gjallë, që nuk ka gjë më të vëre, më të këndshme, më të mrekullueshme për nënën dhe babajin sikur e shef fëmin e tij dhe në jetë. Por nëna dhe babai e kanë një mall të madh, është kap zemra e qytrim, dorëndrangi më të mirë ato e kanë erë dhe fëmis. Kur janë dinë erën e fëmis dyra ato kanë mrekullim. Si mund t'ja prishim ne atyre, si mund t'ja mërzisim ne ato, subhanallah al-Azim. Lezër më të ndërruar, me këtë e madhështore që kemi, që i madhi që Zot nga ka pajit së neve, duhet më njërë graduale, ne t'a praktikojmë. Kur qesh mi qytetë Kosovës, thash i shëmë që bërë i lafe, muja me burë. Edhe burë i dojnë dhe i thaj shëmë vetë, sa se do dita ku të themu të argotas, a i fakt i laj këshilu të da drevoj së është to, dhe këshilu një adat me i bledhë dhurate, kjo pra është islami rak, me i bledhë dhurata, me ako për ta mërë jetër, me ako të bimër, me familje së në kojë bimër, me rak preshër, familje do të pra mërë të smërit, do të mure, do të arot, do të begatit, do të mirësi, e ho familje i zdame, po esme me a i që të ta shokë e vazhdojnë, jo shikoj se interesant, shikoj profeti që e kishtë islami sistem. Jo profeti që kur ju të shpi, ja gruja që s'me, po edhe mi një kohë nga në të levisë, lep në unje. Tu kanë gjerë kjo kundë e di, jo për është. Ajo është, i tha esme shokë dhe të di, i tha, o vazhdojnë ime, si e ti prapim, a prapon ti? I tha, jo po prapoj, dhe thot a isha e pregot vej, isha mirë fizikisht, isha shëtër shpak. E dhe thot, bom një garë për profeti, bra, garë sportive, dhe thot, dojnë apë me barë. E profeti ku si eshi vazhdo në rëftimi. Ma si parë kohë dhe një rëshëm zërë që këpa. Profeti shikoj familje, me knaqë pa shokë, me knaqë familje. Tha, o a ishe si e ti prapit? I tha, jo, mirë ja mirë, si e në parë. Tha, e pojnë prap? E shtë pa profeti ishe shëtë shpak, pa fitoj unë dhe ti. E dhe filloj nga arën dhe profeti i pari. Po interesant dhe natyre njeri ju ta ishe jo përzit. Në si pa kalu, njerës. I tha, profeti shikoj e kishtë njëti që me futët në zim zemë të njerëse. Tha, po shumë që i me dashur, pëse më shtitesh? Njerë më mund dhe ti, njerë mund dhe më parazit njemi. A, mos me vëndu, me e flash. Ta shumë i nështë. Ta në kishtë që në mësoneve të janë, të janë beta ti,